përshëndetje mirë se vini në emisionin Tin and Out dhe ju shikues të radio televizionit 21, një përshëndetje pak më ndryshe kësaj herë, një përshëndetje nga rezidenca e ambasadës italiane në Prishtinë. Në sensë po e shihni që vetëm ka filluar që turistat të mbushet plot, e për plot me çrast është java e kuzhinës italiane në mbar botën e po. Ky event duhet festohet edhe në Prishtinë dhe kjo fal ambasadës italiane. Kuptohet që në Kosovë kanë ardhur 3 profesor, 5 student nga shkolla Tor Carbone, Alessandro Narducci, e cila shkollë është shkolla e parë e hotelierisë dhe shkolla më e vjetër në Romë. Sigurisht që të i pas të në këto ushqime, nuk më i me rezistu, pa fillu me provunje. Me bismillah. E për krejt këto ushqime, shkojmë dhe fjasim edhe me Masterchefin se çfarë kam e përgatit sot dhe gjatë tyre ditve në Prishtinë. E kuptohet që me hi në kuzhinë duhet më koni përgatit që unë edhe për parësën po e bëj gati edhe Masterchef Ivan është tuna prit atje. Kuptohet që në kuzhinë nuk më me rezistu ushqimit. Kur ja di vetë t'hallin, për rikë shtu. Da ashtu si që dhe thash, tani jemi në brenda kuzhinës, ku e nalja pak Masterchef Ivan. Fillimisht, mirë se erdhe në Kosovë, mirë se erdhe në Prishtinë. Grazie, grazie. Është knatësi për ne sigurisht. Shef, unë fillova me provu, e provova këtë ushqimin jashtë, shumë i shishëm. Kështu që edhe besoj edhe shumë ushqime të tjera të mira do servosh sot për gjithë mysafirët që do t'jem brenda ambasadës. Allora, un cibo particolare che alla fine non è proprio si ushqim, madveçan që kom përgatit, është një oriz kafe, pra me ragu perimesh edhe me karkaleca deti. Pastaj kjo këtu është një tort që është pak a shumë një tort si quhet si tort fshati me kungull që është e përgatitur me petë edhe me kungull të freskët. Torta, una quiche. Con della pasta sfoglia e zucca invernale. Cili është ai ushqimi që e përgatit me më shumë dashuri? Në përgjithësi, po të thos. La pasta. La pasta. Ok, më thonë për pasta. Me qenë se është hera jute e parë në Prishtinë, a ke pas mundësien dhe me provu ndoj ushqim nga ne, nga Prishtina, nga Kosova, nga tradita ju në mrekullueshme? Ankora non ho avuto modo. Edhe s'kom pas kohë, sepse kemi qenë prej që kemi marrë të angazhuar me përgatitjet këtu, por të mbrëmjen e darkë, jemi thirë, do të darkojmë jashtë, kështu që do të kemë mundësi ta shijoj kuzhinën në Kosovës. Shef, kuptohet që gjatë këtyre ditve në Prishtinë do t'jeni plot 7 ditë, sepse është java e kuzhinës italiane në mbar botën. Gjatë këtyre ditve do t'keni lokacione të shumta dhe të ndryshme. Cili do t'jetë ai ushqimi që gjatë këtyre ditve na e zbulot diçka më speciale që do e bësh gjatë këtyre ditve gjatë qëndrimit tënd në Kosovë, duke pas parasysh që çdo ushqim është special. Ti sarà diversità senza. Do ketë lloj-lloj ushqimesh që përgatisim, mirë, po ja kemi dhënë për parsin pastës sepse është pasta, pra është ushqimi që e përdorim më së shumti në Itali. Kuzhina. Un nuk po të pengoj shumë, por pas që po e provoj edhe këtë ushqim. Grazie, è stato veramente. Faleminderit, për mua është një knatësi që të them edhe në emër të shkollës. Që t'jem këto ditë bashkë me ju. Në me ditë të ala shkuala. Është kënaqësi që të realizoj edhe një intervistë me profesoreshën e cila ka ardhur nga Roma, nga shkolla më e vjetër dhe e parë e hotelierisë atje. Dhe këtu pranë meje është edhe Omreta Carnevali. Përshëndetje, kënaqësi. Salve, buongiorno. Speak Italian? Yes, of course. Profesoreshna tregu pak sa është hera jote e parë në Kosovë, si po do duket ky organizim fillimisht? Per me, per i miei colleghi, per i ragazzi che sono venuti è la prima volta. Atëherë për mua, për kolegët e mi, për trinjtë shkollës që kanë ardhur me ne, është hera e parë që jemi këtu. Është një përvojë e jashtëzakonshme, e mrekullueshme, një vend i bukur, një vend i ri, një vend zhvillim, një mikpritje fantastike, njerëz shumë mirë, njerëz të bukur. Accoglientissimo. Okay. Belle persone.
un'ospitalità fantastica. Profesoresh, unë kam pas fatin me i provu disa nga ushqimet e juaja, kështu që unë ende nuk po mundem të knaqem me gjitha ushqimet. A muj me najtë edhe një javë ditë që të me i provu krejt ushqimet? Con molto piacere, anzi, le dirò di più. Jo, vetëm që mund të shmonem e një gjatë kësa javë, po edhe më ardhë në Romë me vizitu shkollën tonë, edhe me pa, edhe më marrë që ka të dëshirësh pra prej përvojave dhe mi sjellë këtu, si kurse ne që do të marrim gjitha to të mira që e kemi shimë gjatë kësa javë, gjatë zishëm gjatë kësa javë edhe përvojat këtu. Tutta la bellezza di questi giorni e di questi momenti. A mund të ketë student nga Prishtina të shkojnë në shkollë atje? Allora, noi abbiamo la fortuna di avere una preside. Ne kemi drejtori shkolle shumë të mirë, shumë mendjehapur, që është e gatshme t'i pranoj ata që dëshirojnë më ardhë, me pa mënyrën e të ushqyrit, përgatitjes, se si funksionon shkolla, me pa aromën, stilin e italian të jetesës. La scuola, l'italian style, quindi sicuramente sì. Profesoresh, faleminderit shumë për kohën dhe shijoj këtë ditë që je në Kosovë dhe uroj që do të pëlqejë edhe ushqimi ynë. Sigurisht, e vorrei tanto. Faleminderit shumë, kisha dashur të më mësoj të fol edhe gjuhën e juaj, po është shumë e vështirë, po është shumë e bukur. La vostra lingua per me è difficilissima. Pas ushqimeve shumë të shijshme, sigurisht edhe pas bisedës me profesoreshën e cila ka ardhur nga Roma, tani është koha që të flasim me të parin e ambasadës italiane në Kosovë, meqense jemi, kështu me thonë shqiptarski, nodën e tij, edhe isha edhe lart atje te kuzhina. Tani është nder dhe kënaqësi që të takoj edhe ambasadorin. Ambasador, si e fillimisht? Data in maniera molto positiva, anche perché ka qenë një mbrëmje shumë e mirë sonte, jo vetëm ligjërata e profesoreshës, po edhe të pranishmit këtu, profesor, nutricionist, trajner personal, me pyetjet e tyre, me bisedat e tyre, ka qenë diçka, një mbrëmje që e vlerësoj shumë. Personal trainer, nutricionisti, sono rimasti molto favorevolmente impressionati e hanno apprezzato questa iniziativa, che è il più bel regalo che potessi avere. Me qenë se është mbajtë edhe ligjërata me titullin Në tryezë me kuzhinierët italianë, mirçenje dhe shije, kështu ka qenë titulli, seminari për dietën mesdhetare, siç tha edhe ambasadori, një numër i madh i të interesuar për të qenë këtu. Ambasador, ke prit një interesim kaq të madh njerëzve që të jenë sot brenda ambasadës italiane? Abbiamo puntato chiaramente ad avere una audience, un pubblico. Si më ka qenë që të kemi njerëz, shikues edhe audiencë edhe publik cilësor, pra edhe ja kemi arritur se kemi pas njerëz të profesionit, njerëz që merren me mirëqenje, njerëz që punojnë me ata që ushtrojnë që të kenë një jetë, pra një ushqyer të mirë, të jetojnë me mirëqenje, prandaj ja kemi arritur synimin. Gente che poi lavora anche e fa lavorare le persone sull'alimentazione, che è la base poi della salute umana. Me qenë se jemi në javën e kuzhinës italiane në mbar botën, që po bëhet edhe në Kosovë, është vit pas viti e kemi këtë. Si po shkon këtë vit, kjo organizim dhe kjo javë? Molto bene, ma soprattutto quest'anno siamo riusciti a presentare. Lo scopo della settimana della cucina non è soltanto quello di organizzare delle serate gourmet. Sinimi javë, si këti edicione është që pra që të sjell tek njerëzit mënyrën e të ushqyerit, kulturën, pra që e kemi bërë në ambientet të hapura, në organizime të ndryshme, edhe ja kemi arritur shumë mirë, po qëllimi është që të mbledhim edhe njerëz që janë të fushës, të diskutojmë në aspektin shkencor, sepse pikrisht baza e javës së kuzhinës italiane është dieta mesdhetare dhe sot e biseduam në mënyrë të detajuar me njerëz të fushës, me njerëz profesionist, thellësisht edhe në detaje se sa e rëndësishme është mënyra e ushqyerjes, pra dieta mesdhetare, che è poi uno stile di vita, un'educazione alimentare ad una vita sana. Si pyetje e fundit për ambasadorin, sigurisht meqense këto ditë do të ketë këtë javë mbushur me ushqime të shumta që do të gatuhen. Cili është ai ushqimi që mezi pret me shiu? E alcune disa lloj ushqimesh ende po i mbajnë shefat e kuzhinës sekret, kështu që përgjigjen do ta jap kur ata të na zbulojnë këto sekrete. Mi riservo di dare una risposta quando l'avrò gustati tutti. Faleminderit shumë ambasadorit që na pranon dhe na jep energji shumë pozitive, do të thotë dhe
jemi bës si shtëpis më, kështu që faleminderit shumë për ngrohtësinë dhe faleminderit shumë që çdo herë në këto xherat kryesore të ambasadës gjithmonë jemi pranë jush. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ishte emisionit Tine Now dhe ju shikues të radio televizionit 21, kjo ishte e tëra çfarë kemi përgatitur kësa here për ju. Një falënderim për të gjithë ju që na shuani në rrjetet tona sociale në inandout.rtv21. Sigurisht, vazhdoni të na shkruani dhe ne do të mundohemi që çdo herë t'i plotësojmë kërkesat e juaja dhe me shumë qef t'i lexojmë edhe mesazhet që ju na dërgoni. Miqtë mi, vazhdoni të shoqëroheni me radio televizionin 21. Nga Ungranit Miftari, mirëmbëçje.